Nis me zonjës së partë të Amerikës, Michelle Obama, vajza drejtojnë botën tonë që ka në fokus femrën dhe emancipimin e saj, ka marrë jetë edhe në qytetin e Shkodrës. Koordinatori e këtij projekti në Shqipëri, Erin Doak, tregon se 17 vajza nga 8 shkolla nënvjeçare dhe gjimnaze të qytetit të Shkodrës dhe Koprikut janë trajnuar në tema si leadership, barazi gjinore, diskriminimi apo të drejtat e femrës, të cilat në ceremoninë organizuar ditën e sotme u certifikuan si trajnere dhe lidere të kësaj qendre. Kjo projekt është GLOW, është vajzë shqiptare për vajzë shqiptare. Jemi në shkollën e qyteti Shkodras, në gjimnaz në nënvjeçar, të mësoj një gjë vetëm për vajzë, për shambë leadership, business, hygiene, bullying, diçka rej për vajzët në Shqiptar. Në fakt, kom hap një konferencë në tëtor, ishe për 3 ditë, ishe për vajzë në universitet, vitën e 2 ose vitën e 3, edhe kjo vajzë ka mësoj si shkojnë në shkollë, si ka problem vajzë shqiptare. Kam fol për 3 ditë, edhe mbrapa ka hap Club Glow vetëm në 8 shkollë tash në rreth Shkodrës. Ndërko, Klosida Hasa, njëra nga vajzët e kësaj qendre, tregon se sa i vlefshëm ka qenë ky trajnim për ta i realizuar fal projektit Glow. Pas prezantimit që na u bë, e kuptuam që GLOW nuk ishte thjesht një projekt, por ishte diçka që do na përfshinte ne emocionalisht. Filluam të ndiheshim si kur ishim mes një grupi shoqëror që diskutonim dhe shkëmbemin ide. Dhe kjo na bëri që ne të afeksionohemi edhe më shumë dhe ta marrim GLOW si një sfidë personale. Tani që GLOW përmbyll fazën e parë, shpresojmë që kjo të rikthehet në një traditë dhe sa më shumë grupe GLOW të krijohen. Trajnimet u zhvilluan për 6 javë rresht nga 1 orë 30 minuta për çdo seancë të trajnimit. Në përfundim të 6 javëve, vajzat që zhvilluan klubet GLOW u certifikuan si trajnere për programin GLOW. Pjesëmarrës, përshëndetje dhe mirë se erdhët në ceremoninë e shpërndarjes.